Për çfarë glow-ja. U plake fytyrën, qëtash? You need to try this. Dang. Hello, nëse jam që pi gjumit edhe ka ardhë koha për me ba maskat fytyrës, se non stop të dalët me të mos mëjt mi nej gati fytyrës, pe vrej që ka nisë mu bo si, kështu që është koha me bo mask për fytyrë. Okej, maska e parë që kam me bo është kjo, është Rice prej Nacifikut, është me kolagen. Këto. Edhe me vazhdu të fytyra. Doni me di që doni me pas fytyrën e pastërt para se me qitë këto. Më ka dalë një puqër, kështu që u kom për një me koha për me bo naj mask për fytyrë. Edhe nuk e di pse po do këna që ka që kesh në kamerë, po për një me jam e lodhë se kam musafir edhe po do të pak me dal, më kallzu vendet e Kosovës. Mi kallzu sa mirë bëhet në Kosovë. Okej. It's good. You can do it. Tash maskën e kena vendos edhe jena të prit deri në fund për me largu deri tjerët. Benefitet e kësaj maske janë që është jap glow skin, pore care edhe moisturizing. A pishoni shumë ndryshoj fytyra prej më herët se jam çupi gjumit edhe direkt me maskë, kështu që ka ardhur koha me largu. A pishe çfarë glow jap? U plake fytyrën, qëtash? You need to try this. Dang. Edhe këta nuk ka nevojë me la, veç e largon. Veç kështu e ka bo gabim, këta të hunës që ja kum kallzu, veç e ka qitë nunë nuk e ka bo me këta hiq. Qëta shkaj banja e bajnë. Ka ardhur koha prap për këto me hek pikat e zeza. S'kesh. Kjo është e lame. Ooh. Yes. Wow. It's rice. Wow. This is with rice. Që kjo që kom qiq tash? Rice is so good for your face. Pesha. Yeah, I know. Kici baby ma ka po. Këto. Shkoni të e masazhu hunën. E këto do të me la. Qështu. Ja, dhe qa bën? Shkon banja e la këto. Edhe i Edhe e bën, yeah. Yeah. Puna më ka bo si e spec. Tash e vazhdojna me tonerin. Qofën më sarrën. Dhe i keni pjesë trupit. Kam e vazhdu tash me këtë makinën e Exonës, makinën LED light, me ngjyrën e kuqe. Është e preferumja jam. Ama për shembull, tash jam me ajt, do të më përdor ngjyrën e kaltërt, po mu më pëlqen kur jam me ajt. So we do this. E vreni direkt ndryshimin. Mos e kena kry dhe LED light, tash vazhdojna me pak ampull. Opa, po na gabim se do të me qitë në dorë. Vazhdojna me këto për nër sy. Ti ke pjesa këto. A ti ka jek? Mhm. Ti ka jek pikat e ziza? Yeah. Mu më pëlqen shumë që kjo për pika. Shumë mirë se kam nevojë. Ki nevojë? Flet është The Sunscreen prej Centellas. Qëto? We are glowy. Që kjo është rutina jame, që e bëj ndoshta një herë në mujt, me këto rice collagen, që ju tregova që t'jap glow skin, pore care edhe moisturizing. Edhe gjithashtu është edhe kjo për pjesën e hunës, për mi largu pikat e zezat edhe te kjo pjesa këtu. Këto dyja bashkë janë my favorite combo. A këto, edhe tonerin, këto i përdori për çdo ditë, edhe SPF-ën, gjithashtu edhe këto për nër sy. Puna që do të më ndaj ditët gati çdo ditë. Për me të vizlu fytyra kështu, merrni produktet e kundalit.